Parë zgjodhi presidentin e Kolumbisë me 5 milion dollar. Para pastaj presidenti. Në Shqipëri diferenca e votave ka qenë 150.000. Pra, po doja ka humbur diku te 150.000, i ka marr LSI-a 50.000, 50.000 çamët, 50.000 PS-ja. Ktu është ajo pjesa që ble, pjesën tjetër ti e ke tënde. Dhe kjo është pjesa që ti lufton për të bërë diferencën. Tani, a ka prova që kjo gjë ka ndodhur? Këtë ne presim ta bëj prokurori që të bëj gjithmonë arrestime në vjesht dhe shqyqysh zoti të vjesht i maro mandati dhe, po? Dhe presim që mënyra tjetër, organizimin tjetër i organit akuzës të mundsoj prokurorve që të kryjnë hetime në mënyrë të pavarur dhe të mos një pyetje për Zaganin. E kam Zaganin lidhje?